Tre banor të tjerë të Unazës së Re u arrestuan nga policia për bllokimin e rrugës duke e çuar në 6 numrin e të ndaluarve, pas ndryshimeve në kodin penal ku pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit dënohet me burg. Banorët e Astirit protestojnë prej gati një viti kundër shkatrimit të shtëpive të tyre, si pasojë e projektit për zjerimin e Unazës, ndërsa Partia Demokratike paditin në prokurori policinë e kryeqytetit. Jemi këtu sot për të bërë thirrje prokurorisë së shtetit të ndalë menjëherë, të marrë menjëherë në ndjekje penale autorët e kësaj shkelje të drejtave të njeriu dhe të kushtetutës. Autorët e kësaj grabitje, të cilët tashmë janë të mirë njohur për opinionin publik, dhe të ndalë dorën gjakatare, dorën e pamëshirshme të oligarkëve kundrejt banorëve të Unazës së Re. Përveç banorëve, sipas Partisë Demokratike janë vonuar edhe kameramanë të televizioneve që po xhironin protestën. Ne jemi sot këtu para prokurorisë për t'i kërkuar asaj të evidentoj, të identifikoj çdo polic me uniform apo pa uniform që mbrëm ka guxuar të ngrejë dorën ndaj shtypit që duhet jetë i lirë, ndaj mediave që duhet jenë të lira. Në padinë e Partisë Demokratike theksohet se liria e tubimit paqësor dhe pa armë është e garantuar me ligj, ndërkohë që kërkohet pezullimi nga detyra i drejtorit të policisë, shefit të komisariatit nr. 6 dhe efektiveve që morën pjesë në dhunimin e protestuesve.